Kjo tabele improvizuar është shenja e vetme që tregon se plazhi i Porto Novës në bregdetin e Vlorës është i rrezikshëm. Ky çift britanik e kuptoi rrezikshmërinë e këtij plazhi vetëm kur ishte në det, pasi tabelën e kishin menduar se i referohet vetëm zonës shkëmbore. So it's a dangerous beach, so yes, you need to be careful. Po, e pa shenjën dhe mendova se vlen vetëm për atë zonën aty. Vitin e kaluar këtu mbytën 5 pushues, por një vit më pas në zonë nuk është marrë asnjë mas sigurie pasi bashkia nuk e ka parashikuar si hapësir plazhi. Ndërsa në këtë plazh, edhe pse me një rrezikshmëri të lartë, nuk gjendet asnjë roje bregdetare apo vrojtues plazhi. Sigurisht që ka nisur të frekuentohet edhe nga më guximtarët që janë kryesisht të huajt, të cilët e preferojnë zonën për të bërë surf. Mungesa e sinjalistikës paralajmëruese për plazhet në rrezik të lartë dhe mosngritja e kullave të vrojtimit sipas parashikimeve janë vetëm dy nga kritikat që policia e Vlorës ka për tre bashkitë e qarkut. Sinjalistikat e vëna, po edhe kullat apo masat e marrë deri tani, mendojmë që ka nevojë për vlerësim sërish nga pushteti vendor po edhe nga subjektet. Policia nga ana e saj ka vendosur 350 efektiv me shërbim në zonat më të rrezikshme në Himar, Saran dhe Vlorë për të garantuar sigurinë e pushuesve.